Ka kozi? Kozi qeshte pra mrom se nga që thoshin këta që jam gjojtun edhe qeshte. Edhe unë, edhe unë qesh me kozin, a kupton? Me talljen e karit kozit. O Sela, nuk hy mo me live ti me mua, o piçke. Ti je piçk për mua Sela. Kur të vish në Tiranë, kur të shkelësh Tiranë, hajde si burrët edhe ta shohim kush është më i fortë. O broski nuk e di po e tërbu fare vlla ty e shajt njërin e ujë vlla. Gjynah vlla mos me rob shtëpia vlla. Gabim shumë bani. Kush? Mos shleja kazakun o për shishe në masi ca ka shajt. Jo, s'm ka shajtë, nuk e shajta, po nga që qeshte me, me, me atë gjon, thoshte që e kam vra gjakftohtin, ku më vranë edhe? Okej vlla veç famë ka Ma nxirrni atë çunin. Po veç nga që nga që po ashtu i sha gruan kozaku do, do shnon. Jo më shok tani të futesh ti të qeshësh me mu, tallësh karin me Aronin, jo. Nuk çojmë polici, jo. Kush çojmë polici? Që rri i qeti, ti jeton në Zvicër se në Zvicër të kapin fierakët. Ui, sa lek bo ti me 1000 dollar, me 1000 dollar të kapin fierakët Zvicër ty. O gjak ftoh, o gjak ftoh. Unë nuk e kam zënë kozakun bro, me rob shtëpi as nuk e mbroj. As nuk se unë vetëm kam ndje keq kur i shoh dikujt fëmija gruaja, për çfarë rob. Edhe po. më shokun mos ja shaj familjen e dal. Se gjynah. Është gjynah, ke drejt, për këtë pjesë ke drejt, jam me ty. Jam me ty, po Edhe mu më djeg kur ti del e qesh tu ka vdek. A do me shajt kozakun bro, shaje kozakun bro, po s'ke punë me gruan fëmijën bro, nuk janë gjeste, ro. Ke drejt, për këtë ke drejt. Se si da, si da se na ndjeku neve, jo mu, ta se na ndjeku neve, ta shit hallkon. Çka çka dojnë ta? Këta që se ndjekun ty 3000, 4000 veta, këta shit hallkon, më shajt me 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 ty ka shagurë me letë dhe gjanat. Po nuk kam nuk ka po gjë. Po vare karin a më në të gjithë i kena bo, edhe edhe ti i ke bo bandit tani. Jo, rob, unë kam shajt njërin drejt për drejt, rob ti shif shaj, kam thon, po jo, s'kam një kon, jo. Po edhe ke shajt të vlla kur e ke pas inat ti ke thon Klevios do t'ja qi rob, do t'i bëj këtë, do t'i bëj atë. Okej, më e pranoj më kam shajt, s'po them gjë se kam shajt. Ja ku është edhe Sami. O Sami, kë rrafe ti. Ja, edhe një minutë bro, si bëjmë atë 2 minuta dhe ika më va fut të dush. Kë ta heq? Ça bën? Dele bandit, si për live te o bandita. Dele. Mos e sta, bo 2 minuta, bëjmë dorë më vetë pas aty ku unë e fol me Klajdin. Klajdin e kena shok më vllai. Dele. Është çun, është çun që ka degjeneruar Ronin në Itali. Okej, më bro, s'ke nuk nuk du me ditë kush o vlla veç deshta me bë me fol me ty. Me me bë dy më me ty. Okej, o Klajd, prit foli çikun me kët. S'kam punë me Klajdin ore, nuk më Okej, va bene. O, mos të mërzitem se shifim me mbrapa. fora brur, inge fora. O bandit, shumë shumë shpejt do kapësh ti e bandit. Ik se të shiva Shumë shpejt do kapësh ti. Jo, Ik se ta jo, shia motrën. Jo ashtu, jo. Jo, jo, jo. Motra jam me mua të shif sharap thonë. Mos pse pse e boni gabim o Klajd, edhe ti Klajd. Mos o burr. Nuk pse do kapësh. Po po unë jam super mega kartele të shif sharap, unë ka ka ju shif njerëz në mënyrë reale çdo ditë. Jam live çdo ditë. O bando, çfarë deshe me më thon tani leja të një sekond, leje, se ishim tu fol bashkë. Shiko, sa ke e bro, se më boni ça të doni, jo veç deshta më ndarë kesh për më kesh më jashtë aty gruën, bro. Se s'ka kam hakari, jo për asnjë. Ta pranoj, ta pranoj këtë gjë. Si burra ta pranoj ke drejt. Jo mu, sa më ke pëlqy ti në disa gjona kur ke fol tu në TikTok, nuk më kanë pëlqy burra që kanë bo vepra, e po, kupton? O, dak, unë s'kom marrë për famë TikTok, o vlla, ti e di shumë mirë, unë s'pata as kom marrë kur për famë që dura. Zero famë, nuk du. Nuk më intereson fare. O vlla, po unë një gjë s'kuptoj, pse nuk e nxjerrin videon e plotë ata? Unë du të shoh videon e plotë, kush është ai person? Du ta ngjoj, du ta shoh jer nuk ma çojnë në WhatsApp o vlla, i thash. Bandi, Ma çojnë banditi, banditi n'vdekshë ta kon gjithmonë kundra fa, me prek familjen e dikujt. Në vdekshë me kon as me ri me gjak ftofin kur s'ja shes gruan, motrën, nënën. Ata bim, okay, ke drejt, ke drejt. Mirupafshim. Ja shi rob ku ku, ku ta shes si femër unë në live valla, para 5000 shqiptarëve. A nëna diku, motra diku janë. Bravo. Prej sa prej femrave kena dalë, mos ja shini rob ti. Për këtë ke drejt, nuk mos ja shini motrën. A do me më dike ik na llia s'bjeri kozaku drejt pluma në krye. Po jo, po pse qesh me mua shkërdhat, pse qesh me atë gjasme sikur ishe unë. Ça të bon, ai e pajtu, a na pajtovi Ols Nazari. Ai tha Olsi mos e ngacmo. Na pajtovi Ols Nazari. Se Ols Nazari është i farë çuni e vëlla. Ane, ane, po shna, zë, gjithë deshta me ashajt gruën. O vlla, nuk e hap në 17-ës, vlla, nuk e di kush është, mund të ketë probleme me banditin, unë banditin jam... Janë çuna lon. Me banditin jam pajtu që atëherë kur ndodhi ajo gjë biles, o bandit kur të kam përmend Kristin. E kam pas për atë Kristi Susajn, a e ke kushëri? S'i kam kushëri Susajt unë bo, krejt. I ke kushëri? Po. Me Kris Susajn unë jam rrit vlla, pranej edhe më tha mu, thy banditit atëherë kur u kapëm, Nejse vari lesh folim privat o O bro, bandit, po të vim bëj prej një follow. familje me ta bro, i kam i kam familje. Po të bëj follow, më bëj follow dhe folim në WhatsApp për aty. Ani, ani, hajde se ika. Ciao. Ik të rujt zoti o bandit. Ciao, ciao, ciao. Respekt. Gjë, nuk e di kam thirr. Get get O get me bandit. anything. Anything, bro, anything. A ke atë videon ti e bër na e tregoj çik ta shohim. Cilën video? Atë videon që ka Aroni që rrafin ata çunat. Po, Ma tregoj çik njerëzve këtu ama. po po rob të mor. Se kush është ai? Kush është ai si rrajin me çekiç? A mund tregoj çik se du me pa të lutem. Se unë vajta ke dyqanin, po s'ma dhanë me rob shpije. Nuk je i dëmtumi ti, tha vlla, kështu që s'ke drejt me marr video ti. O, nuk je ti shaty në video valla. O, kush e di se nuk nuk Ha? Ta thonë që jam unë, po hapi herë ta shoh. Më vdek shop këtë si ti dukesh. Hapi herë ta shoh. Me nërë familje identik. Jetë në unë unë po është videon thash jetë ti. Më Hapi vdek herë ta shoh. Hapi herë. Kam qenë unë edhe i person tjetër të veshi lloj. Po vetëm hapi çik amon. Ta shohi çik. Prit, prit. Po për qa me ul kapelin, me maj kapelin dhe lartë, s'është problem. E maj dhe mrapsh, si të doj kari. O bandit. O vlla, po të kisha hongër dajak me çekiç nga koka, a kujtoni ju se sot do isha i lirur nga ushtaraku? Po bro, s'ke rob, nënë e motër s'kan fajn. Po tash e stash vllai, ma pak se tash e stash në derë vllai. O bando, Po ndon. Një minutë. o kusho, Një minutë ta hapi videon. o bandit. Ja bro. A, a, a ka marrë këtë mesazhin e qati djali si ka Ja, ja, folë për ja, mua? mos më pyet, mos më pyet, ja. Pse? Se nuk do, ai nuk dua, nuk ta thom tat. Hap pak ai gjok tash e video. Pri tani ta bëjmë çik të modhën ne këtë. Si bëhet i modh banditi këtu? Ua, me nënë. S'na kallzo, burr, po thuj aty. O vlla i qit rob të burr se nuk do të zhvishem, nuk jam prostitut TikTok, unë të zhvishem për ju çdo sekondë burr. Shpe i qit rob ju tani më bot prostitut fare, nuk jam femër unë të zhvishem TikTok. Boll ma pat barkun, kurrizin, krejtët. Shive një videon ta mund tani. Ja ku e keni. O broski nuk ka, nuk da dhe rob shtëpi 99.9% dukesh ti. A ma hapet e shofim. Shive. S'ka ka hapet kjo. Ha? Ha. Ha. Kush është ai më vëlla? Nejse, o bandit. T'rujt zoti ma te video dil vlla se s'jam unë. Respekte thuj, respekte thuj ata që më kanë rraf, respekte juve që më keni rraf, më keni bolen e majtë e kam akoma me dhimbje, bolen e majtë. Ndërsa djathtën e kam kështu, është u bo shurrën, e kupton? Ju rujt zoti të gjithëve, e vërtetut që është gjakftohti ke video. Love you, gjakftohti. Ta nxjerrim dhe banditin. Bando, po të nxjerri çik vllai. Oh. O vlla, dorën ju thashë kurse më fiksut. Ma kapi vllai te dera makinës, te Passati. Kene i Passat, ma përplasi nga inati kokpilli. Po ku isha unë më si i qitë rob? Ti ishe, thën. Ti ishe, thën. Por unë e di që ju doni me më provoku. Edhe do provokoni, do provokoni, do provokoni. E do provokoni, do provokoni, do provokoni akoma. Por unë po ju them vetëm një gjë, te video, te video, me sa pash nuk isha unë. Se po të isha unë, nuk kam turp them që unë hongra dru vlla. Se jo vetëm unë, po kush do ha dru, po ha dru Ukraina nga Rusia që janë shtete në shtet, a kupton? Edhe jo më unë që unë jam një person i thjeshtë, kupton? Po kur ta keni me foto, gjakftohtin, me foto, pse pse s'ju afrut aty tjetrit, pse s'ju afrut tjetrit aty me me i bo tjetrit foto, me me tregu me fytyrë tjetrit që shife kush po rrifet. Pse? Pse e mashit kamerën larg? Apo ishit tu bo një skemë, një inskenim, shu një aktrim? Bo një inskenim të vogël. A kupton? Ore për mua, për mua ju gjithë adresat false që thoni ti ke qenë, unë as nuk e vras menen, jam tepër i qetë, jam tepër tepër i qetë. Kupton? Jam tepër i qetë. As e vras menen. Kështu që ky është më... O kapeli është e bardhë akull, si borë. Unë të kishte kap çekiçin kapele, do kishte bo gjake, kapelja nuk boj moe. A kupton, ja u tregova shpinën, nuk jam prostitut unë. Kur të bëhem prostitut që të vishem me tanga, do filloj dal unë këtu në TikTok. Edhe të më shifni trupin, kupton? Ja u tregova 2-3 herë.